që e leximit është një projekt i mbështetur nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, një iniciativë e marrë nga platforma bookinist.al dhe një projekt i dhëruar nga unë, menaxheri i saj Albert Qoka. Sigurisht, nisma fuqia e leximit nuk do të kishte pasur rrugën e vet nëse nuk do ishte një provojë gjatë gati 5 vjeçare ndërtimin e platformës bookinist.al, tashmë platforma më e madhe e librit online në Shqipëri, që bën dërgesa në Tiranë, rrethe dhe në çdo vend të botës aty ku ka lexues në Shqipëri. Jam në një komunitet i jashtëzakonshëm me rreth 40.000 lexues në Shqipëri dhe në gjithë botën, të cilët kanë marrë dhe marrin çdo ditë rregullisht shërbime libra në platformën tonë. Duke parë një periudhë të gjatë në bashkëpunim, në komunikim të përditshëm me secilin prej lexuesve, ajo çfarë mua më shqetëson dhe deri diku dhe më ngasmon të pseo ishte ajo që përgjithsisht ka të bëjë me faktin se pse duhet të lexojmë, cilat janë dobit e leximit, si mundet që leximi ne ta vendosim në një funksion për të realizuar qëllimet tona, për të përmbushur misionin ton, për të realizuar më lehtë ato gjëra që konsiderojmë të themi si sfide për përditshme e secilit prej nesh dhe për ta patur librin një mik të mirë kudo. Pikrisht për këtë arsye u ideua dhe u realizua edhe projekti Fuqia e Leximit, i cili synon të sjell përvoja leximi nga personazhe, personalitete të ndryshme, të fushave të ndryshme. Në serinë e parë të Fuqisë së Leximit janë parashikuar për të marrë në intervistë disa prej atyre që po themi quhen lexues të kategorive të ndryshme. Agim Baqi, kritik, studius, i njohur për recensionet e tij dhe po ashtu njohur edhe për librin Letër Turqinjës. Renato Civici, një person që vjen nga bota e biznesit, marketingut digital, drejton një seminari me të cilin do flasim për librat e biznesit, librat e motivimit, zhvillimit personal. Po ashtu ne kemi përzgjedhur Hanën e vogël, Hana Bushatin, e cila është një vajzë në klasën e 5 që tashmë ka një vlog Hana mbi libra dhe ndan përvoja leximi për të gjithë bashkëmoshatarët e saj, sigurisht kjo është një shembull i mirë për kuptuar fuqinë e leximit se si një vajzë e vogël arrin që këto përvoja leximit të ndajë edhe në mjedis të tjerë. Po ashtu, ne kemi parashikuar për bërë intervista edhe me profesorin Edmond Tupi, një profesor tashmë i mbi 80 vjeç, përgjithsisht nga Elbësia franceze në gjuhën shqipe, por edhe autor i disa titujve. Fuqia e leximit do të ndalet edhe me akademik Artan Fugën, profesorin ekspertin e shkencave të komunikimit, cilë do flasë bashkarisht për sfidat e komunikimit të libri, sfidat e mëdhajat e editimit të këshu nga hapë. Po ashtu, një nga personajët është edhe Ana Shkredi, cila ka rritur qendrën në Berg, një qendrë në Lisje Pazakon në Tiranë, ka këthyrë një shpi prej qërpiqit tipike tiranase, një qendër librore ku çdo kush mund të shkojë të shfrytëzojë literaturat, të lexojë librat në gjuhën shqipe apo në gjuhën tuaj. Po ashtu shtëpia Putuse Berg është një iniciativë që është ngritur bashkë me qendrën në Berg ku tashmë kanë filluar dhe botimet e para. Dekalogu i Lagjë Tirana se është vetëm si pari i sirisë botimeve ku tregonë vetë vetë e historinë se si një shtëpi Tirana se kthehet në një innovation hub, një qendër kulturore. Së fundin e kemi përzgjedhur edhe botusin e Nufrit, Pyar Hudhrin, me cilin do të ndajmë bashkërisht me të gjithë sfidat e tregut të librit shqip, historia 30 vjeçare e lartë shtëpisë botusur Nufrit për të mbështetur autorët shqiptar një betejë e nisur me serinë e veprave të kadareshë tashmë ka botuar kjo shtëpi botuse, por edhe me autorët e tjerë si Miramexi, Akron Tufa, Mehmet Kraja, Muza Hyza, Kriron Graqit, Anas Medi, e shumë autor të tjerë që kjo shkrimbëtuese ka sjell në vite pa llogaritur dhe kontributet e jashtëzakonshme që ka në botimin e letërsisë klasike. Janë pra 7 personazhe të cilët në përvështrimet e tyre, në përvojat e ndryshme të tyre, në përvojat e leximeve që ata sjellin dhe kanë në jetën e tyre, rrokin aspektet e rëndësishme të procesit të leximit, të fuqisë së leximit në vetvete. Ky është vetëm një hap, është një shtek për të gjithë këte peshë të rëndësishme që zënë leximin e jetën e secilit prej nesh. Për mes këtyre personazheve, ne vetëm do zbulojmë aspekt të rëndësishme
se pse duhet të lexojmë. Sigurisht se cili prej nesh mund të lexoj për kuptuar më shumë, për të informuar më shumë, për të zbavitur më shumë, për të plotësuar shijet estetike më tepër, për të kapërcyer midis një realitet të përditshëm dhe për të jetuar në një botë të trilluar imagjinative dhe kështu me radhë. Dhe këto 7 personazhe të cilat janë pjesë e serisë së parë të fuqisë leximit janë në vetëm fillimi, i cili do të vazhdoj sërish më gjatë akoma bashkë me bukinistin, bashkë me lexuesit e tij, ku ne do sillim përvojat e tjera nga lexues, do japim lexuesit dhe arsye dhe motivet e tjera se pse duhet të lexoj. Unë do ta falenderoj përzemësisht që në kontare të libit e leximit që i dha mbështetje kësaj iniciative në Zara Fillë, që të shpresoj dhe besoj fort se do vazhdoj ditë për ditë, javë për javë, muaj për muaj, vit pas viti, duke sjell përvoja e leximit dhe duke dhënë më tepër shpysë leximit si një proces të rëndësishëm për secilin prej nesh.